Wow. Dhe regjisor të mrekullueshëm si regjisor i juaj. Okay. Dhe okay. Absolutisht, është e papar, e papar, e papar. Neva, për jetën personale, tham kështu, okej, okay, s'na dhe se arim, për të aktorin turk, ka një aman, qo gjuzel, arrët sam... A shkëllën ben se qo kësi si virum? Be t'jall, ave, t'ka shkuat? Si, si, si virum. Si, si. Ja, ja. A, ave, ja. Çfarë do të dish? A flet me të më çfarë do të dish? Kam një komunikim normal, ashtu siç kam me shumë figura të tjera të njohura. Është shoqëror, me shumë këtë tjetër. Baklava, baklava, haj. Kam shumë komunikim me figura të njohura. Okej. Okej. Instagrami këtë ka bër tani që e ka bër botën shumë të vogël, e ke komunikimin me të gjithë, edhe me persona që ti dikur i shihje në filma, në seriale, tashmë e ke komunikimin shumë direkt, shumë normal. Normal. Po me Tarantino, flet për shumë? Tarantino në vetë jonë. A mëse Boda Kaqi shumë. Është pak moshe madhe, nuk merët në Instagram. Shirje ka. Boda Kaqi shë për Tarantino. Shirje ka, Boda Kaqi me shumë. Edhe mosha nuk alire se për fumë po flet. Si a kam gjithë anën akonë. Por nga të smonë, që nga të smonë njeri, tani do bimë mua betë, do bimë emisiona për që do bimë. A do flasim. Për Tarantino, Boda Kaqi. Keni gjithë ty gota që janë... Për kështë punësh. Oke, shumë i bravo. Kemi gojën e mbyllur. Të pak në jam pa gojë. Hërshit, oke. Të pak në shumë i shumë. Sëpse ashtu duhet jenë njerëzit, nuk duhet të flasim. Ashtu duhet jenë njerëzit, mirë të flasim. Ej, përshëndetje nga unë Romeo Veshaj. Për më shumë video nga më lërë të flasim, mi afton të klikoni këtë linku këtu dhe mos harroni që të bëni subscribe në kanalin e YouTube të Top Channel.